E kuptova, zotë Çani, unë dua të mbetem edhe pak te gojët e ligës, se pyetjet fundit e kam këtë. Unë them që do të mbetesh pak më shumë, sepse ndryshimi i qeverisë vetëm gojë e ligës, ose kush e di. Meqense jemi tek gojët e liga, është përfolur gjatë gjithë kësaj kohe. Viteve, mund të themi, jo ditëve. Që jo Rama e ka mirë me Lalierin, jo e ka keq me Lalierin, jo po i çoj sinjal Lalierit, nuk i çoj sinjal Lalierit, po duket se sot i vuri kapakun një herë mirë këtyre gojëve të ligës, se i bëri nën kryetarin e bashkisë, ja bëri ministër, Arbian Maznikun. Dhe kjo është shenjë që shkojnë mirë. A forcohen pozitat e Lalierit? Ka qenë një humor, i Shkodrës, ka qenë një humor i Shkodrës, që e çonin nga një spital në tjetër, i thë edhe ky thoshte pacienti, pra e çonin nga një spital, ata pthonin që po më çonin me ngritje. Unë mendoj që është më mirë zëvendës kryetar bashkie se ministër pa gjë. Pra nuk forcohen pozitat e Lalierit. Ministër shteti pa portofon, ndërkohë. Në qeveri. Ndërkohë që unë mendoj për te emrit, se pa portofon. Pra vazhdojnë gojët e liga, zoti Iliazaj. Që ka diçka me Lalierin. Po çfarë bëri? Prisë të shkojmë të. Jo, që nuk që ka diçka, pra nuk shkojnë mirë me. Po pra, prandaj e bëra batutën në fillim. Kjo marrja e Arbian Maznikut, i cili ishte krau i djathtë. Jo, që një pikë të fortë, ëh, nuk është se ja e quani vlerësim ju. Unë njoh nga larg zotin. Çani po dëgjojnë ndërkohë. Unë njoh nga larg zotin Mazniku, nuk e njoh personalisht, por me sa kam parë dhe me sa e kam dëgjuar, më duket një njerëz i cili ka kapacitete shumë të mira profesionale, organizative, teknike, etj. Në pushtetin vendor njëherë. Edhe në pushtetin vendor. Kam rastisur me 2-3 vende nëpër konferenca ndryshme për pushtetin vendor, dhe të paktën, se harrova ta thosha më përpara, i vetmi që më duket që njef, ose që kam dëgjuar mendim në fushën e tij është zoti Mazniku, por edhe si profesionist, edhe kur e dëgjoj nga larg, ndryshim nga të tjerë, të paktën e kam dëgjuar. Nuk e di ç'a personi është, po nga ana profesionale, nga ajo që i kam dëgjuar, më duket një njerëz i përgatitur në fushën e tij, të paktën teknikisht. Pra, politikisht pasaj. Ju thoni që i mori një as Erjon Velien. Po mund ta shohim dhe kështu. Mund të sepse zoti Maziku ka shërbyer si krau i djathtë i Erjon Velien në shumë punë në bashki. Shumë punë teknike, po themi, e ke vetë, kështu që ishte një pikë e fortë për zotin Velien. Për mua më shumë se sa i bën punë Ramës, sepse është një ministri pa portofol, për mua më shumë i prish punë zotit Velie. Zotit Velie, e kuptova. Vazhdojnë gojtë e lija.